do të detyrohemi të përdorim forcën Ismail Bey. Kur arrestuat Abdul Frashërin, nuk ishit kaq sjellshëm. E nuk i morët leje. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Frashërin, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lënë trimet të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin shqiptarin. A ka shqiptarën të aborin tënë? Unë jam shqiptar. E taj me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtar yt. Mirë se të vi, shobir. E jo vetëm ti, po të gjithë ata që e ndjen vetë shqiptar, mirë se të vinë. Ismail Bey, juve nuk po më turproni mua, por për andorim, që i keni shërbyer aq vjet dhe ju kanë dëruar si pak të tjerë. Deri se cilit në vend vetë bim bashkë të ndi. I bëj selam krye komandantit Tjaninës. Takon mua t'i kujtoj një diplomatit shquar si shkilqësia juaj, që e keqja Shqipëris nuk i vjen nga Turqia. Pastaj 500 vjetë vlazërim nuk bëhen do t'hasha në një ditë. Janë 500 vjetë hasha, zotëri. Ashtu? Kam frikë se gaboni, zotëri, që nuk ju njo. Është zoti Gurakuqi, ishtë teritori normale së Elbasanit. A, po, zoti Gurakuqi, më kujtohet si jo. Atëhere porta e lartë dhe apëlqimin për hapjen e shkollës suaj. A e shihni pra zoti Gurakuqi që ne nuk kemi qenë aq dorë shtrënguar me shqiptartë? Historia fletë ndryshe, të mos shkojmë më largë. Nese, nese, që bë nuk që bëhet do të, ne kemi ardhur si miqë, dhe si miqë duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vëllezërit siamez, kurse muret njëri, të shtin tjetri. Lereni rahat të smurin atje në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshehim qëllimet tona. Ne zbritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar e të shpallin më vetësin e Shqipërisë. Populli është i pa përgatitur, Ismail Bey. Nuk do të kuptoj. Të krishterët asë që dëshirojnë një gjithë tilë.